im zot, nuk mendoja se do të vini. E ke gjithmonë pak kohë për të ngrëndrek me ty, i dashur. Të kam sjell pak rrush. Oh! A ka në një që të shqetson, Quasimodo? Oh, jo! Oh, për ka... E ti që ka... Mendoj se... Ti po më fshet diçka... Oh, jo, imzot! Unë nuk kam asgjë... Nuk po ake që ti lësh... O, shumë mirë! Falënderit. Farat. Çfarë ka ndryshuar këtu brenda? Asgjë, im zot. A nuk është e re kjo? Punim shumë i mirë. I ngjan shumë vajza cigane. E jeta. Ti e ke ndihmuar që t'jam bat. Por unë... E tani i gjithë Parisi po ditet për fajnë tënd. Po ajo të rgu e sjellshme me mua. Je një idiot. Nuk ishte sjellje mirë për dinakri. Ajo është që cigane dhe ciganet nuk janë të afta të ofrojnë dashurit të vërtet. Mendo djalosh. Mendo për maman tënde. Por një fëmi deformuar si puna jote, çfarë mundësish mund të ketë kundrejt pandershmërisë së saj? Mirë, mos u shqetëso, Quasimodo. Ajo shumë shpejt do të zhduket nga jeta jote. Do të shliroj nga mallkimi i saj. Nuk do të shqetësoj më. Çfarë do të thonë? E di se ku ndodhet skuta e saj dhe nesër në mëngjes do sulmoj me mira ushtar.